Radio 1 sjell për ju Historinë në Vargje nga Hafiz Ali Korça. Të pesë statytë. Nesri, Vudi, Mesuvan, Jaguthi, Jehuku Jan, djemë të Ademit të pesë, trimë të bukur me besë, të pesa qenë gjallë, Allahut i janë falë. Njeriu likësht si kanë bërë, pra i domë të botë të tërë, por si mbyllën sytë e shkuën, për në të jetë ngërkuën, miqtë të dashur në zimbe, në qajnë me vaj, të këdo venë, i gëdhëndë në përgurë, për të mos haruar kurë. Që figurë që patë në pasur, ashtu i patë në novjasur. I varnë atje ku falen, që t'i shohin e të çmallen. Si pa djali vdish në pleqtë të rinjtë, unë grihu leqtë. I ju tha, bij të vegjël jini, punërat e pleqve si dini. Më vjen keqë, mundohi kotë, e smerni vesh gjenë botë. Prindri tuaj sa qenë gjallë, pesë shtatevet ju falë. Kush kërkon shpëtim për jetë këtu udhlet ketë? Me disa gënjeshtra radhë, dreqi e futi në zgjedhë. Lanë në fe në perëndin, zunë djallë e djallëzin, një pasqyret mershme. As shin, as kor, dreqi thonë, por përpiqet për gjithmonë, si e si të qartinë në fenë, për të përmbysur atë dhenë, që pa fe atë dheu nuk mbahet, si thoi për e mishit që sëndahet. Si më më dheu që më pronë fenë, ashtu dhe feja atë dhenë. Feja siguron moralin, siguron nderin e malin, por një kombë kur e lë fenë, më s'ka dert as për atë dhenë. Feja për një herësh slijet, pa nga pak fillon sa fshihet. Më parë lihet mësimi dhe fillon sëmuret besimi. Ligësia kështu zihet, se she rushi rush në nëzihet. Kështu nis burri lë fenë, se fte gjyshi, lësune në pastaj, yta të vagjibnë, varizin ytë birë me nipnë, sternip gjë, mësi mbetet, as di fare ku të pështetet, hiqet falje e agjerimi, kapet pirje, shtohen këngët edhe valët, shtohen modat, shtohen halët, prej zjarit del një shkëndijë, thotë miku çdo të vi, mirë po kur i del flaka, fillon rrihet me shuplaka. Midisarës shkon një vi, thot bujku, çdo të vi. Mirë po kur bëhet lumë, fushës i bëhet dëm shumë. Në gishtit i del një fshikë, thot i smuri dhemt një qikë. Mirë po kur i mahiset, trimi një herë është gremiset. Prandaj duhet gjyshi ati ta mbaj fenë që pati. Ku me libra, ku me goj, birin nipin ta mësoj, se e ka në qafë vetë, e dënon zoti vërtet. Është një faj që si falet, i rëndon në zverk si malet, si jetonet pa fe, si kafsh, i pa feshmi zvlen gjë kafsh, pa le fe Muhammedit, fe sakt e të vërtetit, ajo feja që mbaruar, si lule ka mbretëruar, prandaj duhet atë dhëtarët, me mentarët, me të parët, të hapin sytë mos flenë, fe në bukur mos e lenë, se me fe mundim të rojnë, atë dheun me fe më projnë. Në mbeqim dhe erësirë, në kanë për të thëthirë, me fe del nga erësira, me fe ronë plot me të mira, me fe një mëmën, babanë, me fe një motrën, vëllan, pa fe s'ka me ma dhe gjëm, pa fe s'nje as atë as mam, prindët po su kujdesuan, e vladët po si mësuan, foshnjët e mjera që fa i kanë, kurse nana me baban, fe në shendë,
si jo a japnë, ata qërrugë do të kapnë. Kështu pra feja harohet, edhe aju kombë farohet. Prindët tradhtojnë fenë, prindët rënojnë atë dhenë, prindët kur do herë do të jenë në skëterë.